A është normale, Nushi, që të dilet, të thuet, ishte ditë pozitive për Kosovën, ram dakord, po ne të mos dim fare se për çfarë është rënë dakord? Unë nuk di kush ka thënë që është ditë pozitive. Kurti, ja ka thënë gazetarve ditën e djeshme. E, nuk e ka pas kam dëgju, sepse Kurti nuk është deklaru për media. Jo, në një bisedë jo formale që ka pasur me gazetarin e Euronews Gjemail Regja, a i na e pohoj, tha e pyet a zotin Kurti si shkoj dhe më tha ditë shumë pozitive për Kosovën dhe u largua. Her pas ka bo që a bënë zakonisht që gënjen hopur dhe gënjen shumë qartë dhe dëshmohet shumë shpejt gënjen shtrati. Nuk ka asgjë pozitive për Kosovën nëse pranohet asociacioni, e asgjë më pak pozitive nëse ajo asociacion pranohet si kundërpesh me asgjë. Ne s'fitojmë asgjë nga kjo marveshje, përveç se e fitojmë një monstrum juridik brenda shtetit toni, cili nuk po e sjell paqen dhe pajtimin, nuk po e sjell perspektiven e përbashkët evropiane të jo vetëm të Kosovës, po dhe të Serbisë, gjithë Ballkanit bashk, por po na ngërthen dhe po na ngulfat në atë konfliktin e përhershëm, i cili nuk kryhet kurrë sepse në dy anët e kufirit kemi lider autokrat që ushqim të pushtetit tyre e kanë tensionin, sidomos tensionin etnik që ngjau tash.